Mbrëmjen e djeshme antar të Partisë Demokratike dhe Forumit Rinor, si dhe 10 qytetarë, janë përgjigjur thirrjes së opozitës duke u mbledhur përpara drejtorisë vendore të policisë së Durrësit, në shenjë proteste pas ndarjes nga jeta të të rijut Ilvi Meta në ambientet e komisariatit të Kabajës. Me pankarta të shumta në duar, ata kanë kërkuar drejtësi, por edhe siguri për jetën. Në të njëjtën kohë, protestuesit paqësor kanë ndezur qiri në ambientet e jashtme të drejtorisë së policisë Durrës. I pranishëm në këtë tubim ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike të qytetit Bregdetar, Igli Cara. Kjo protestë paqësore është zhvilluar paralelisht edhe në qytete të tjera të vendit. Çamoni.